As kërkush se buni publike. Juve ja ka të regu zyrtarët e BE-s. Ne, me nako, zyrtarët e BE-s, po. Vitë juve, këtë një tjerve jo, po thojnë, ta tjerve në se këna po. E tja ta, une nuk e di, ne e këna po. A do të të kjo ta shpo, gjithë shka konspirative, a ta po thojnë jo. Qysh është e mësme na me po partia me e vëgële, po e zdore tjetë mësme po. Qysh, e tja ta, nuk po duhune me folë. A ta po thojnë jo, për dëkë, vëllë dëkë, po bojnë bejë, po thojnë, na se këna po drafti. Qysh, une, mas pori, une po vlasë për neve dy, ne e këna po, edhe e këna lezë. Ta shështron kjo konspiracione, ma to së ashtu ledu, në atë kohë si ka një marveshët e mshef, një parafrimës a kësëve dhe ndosës për koalicionin edhe implementimit e marveshëve dhe shtynit të në marveshëve. Shtrujt pytja, të e mojt pozicion, po ta shënë përshëtri si piti zëtë dajri. Unë s'po konstatoj, jo s'po konstatoj, po thom, kështu po thojnë, kështu është thonë, ka pos aludime, ka pos edhe zyrtarët ju që i kam pranu në televizionet e tjera, flitë atarë, s'po thom, s'o kam burime për cëllë ministri një prikshë që ka këni lypë në kalumen. Unë visë përshëtri si piti, nëse këta nuk i kam pos zëtë dajri, a do të të Kushtë tash zotit ajrë një besoj deklaratave tyne, ti po më thu po konstatoj, s'po konstatoj. Tash më thu ti qështë pjo beson atyne, s'po më beson mu. Unë i besoj vetëm fjallë, unë s'konstatoj. Shpe se kam po që e të thonë... Zotit ajrë, unë s'mund të konstatoj, në i besoj deklaratave. Shpe se ka po që atyne e kanë qëke 5-ve, po le i këtë punë. 5-ve? E, për kjo është deklaratave? 5-et na i kemi pas aty të mund i kemi marrë, tash a i unë ullë me i këshyra, se që këmë këshyra nuk e di, të mund të po të 5-et e kena marrë 5 drafta. Edhe të lutëm se unë e kupë, edhe kështo, këtu ka bëhe një deklarim a Evropa e Lirë. Evropa e Lirë ka mashtru me deklaratin e vetë. Ata duhet me i kemë kërku edhe për i tyre përgjese zyrtare, si ka nërë dheri të një situatë, dheri të një lajmë i rëmë, të cilën e kanë bëtu të cilën duhet me kërku falje. Përse Evropa e Lirë ka dhonë një lajmë pana vetë neve që ka shkjo. Do mund 50 e kini pa, pëse s'pe pranojnë të atyrë që e kam pa? Nuk e di, që që 5 drafta nga u ka dhonë, ajo nul me lezua jo, it's not my business. Definitivisht, po me javë kanë delegun të avullin, 5-ve. Më smot, dhe të herë tash, abdo dhe herë me dhonë, 5 na 50 ke marë draftet. Ai ka lexu, as i kamponi nuk e di. Është problemi tyre. Na kemi uli, kemi po, ndrodhe kemi lexu me kujdes për shkak se do të me lexu. Zot Ajri, ju jeni ekspert i vetë më i mirë që kemi në vend për qeveritjet lokale. Kur thon kështu, ty di cilën të kalumi, keni dhënë ekspertiza, keni ndihmuar në shteteve tjera, trajonit e nazie, gjithanej për çështjet e qeveritjet lokale. Cilat janë shqetësimet e besnik Tahirit lidhur me draftin? Shiço edhe ati këtoni, bost i drofti që një po, ashtu ja stacion, apo flasëm diska ma shumë. Do të me qenë pak ki kujdes, shumë përshka këse me tonë drejte, na a i lezimi nuk ka qenë... Analizat e ke morë, që a kemë poj të regova. Unë më kujtuot, më shkofësha gabim në qeshorë të vitit 2015, e pa ta shkru një artikull para vendimit gjykatës kushtetuse. Edhe pa ta folë për, pe pa ta e leburu, rëziku në prej dy kuptimësis. Rëziku i dy kuptimësis. E kini përmesë që se të si me dhe të vënit, që është fundimin e parë për të plani frako zemanë. Unë e pa ta dhe dhe kjo rëziku i dy kuptimësis o shumë problem. Për shkak se edhe gjuha, kur e ledzonë në asociacion, me thonë drejten të mund është një gjuhë, qa që e sofistikume, so që do të juristat me i dhonë kualifikime dheri ku, është ajo vija e ku që dheri ku po preket për gjësia ekzekutive. Edhe në për këtë tim, do të të duhet me pos analizë të sakt, dërësim të sakt, qeveria, për shkak se ata e kanë, ata do të duhet do të të që ta trajtonin me nivelin matë nëllë, me nivelin matë nëllë të jurizve, këtë tim. Në aspektin politik për ne është përësisht e papranushme, si alonës, gjithë shka që delë për tej, vendimi gjykatës kushtetuese. A bjën desh këj draft? Nuk muj me thonë të... Unë t'i thash që ka bjën desh me vlerësimin të me vlerësimin të regove pikat që të fuse. Fola për 4-2-shin, për... Për zhe për budzimin politik, për deri sa tirë, s'po flasin e përthu e kam pas... Unë do të të fola për 4-2-shin që është komisioni e arbitrarit, o shumë problemi, ja për rol bashkime, do të të fola për përgjësit në arsim dhe shëndetsi. Tash, që do të me di qytetari Kosovës? O shështë këto përgjësi sot për sot që 23 vetë i finansës sërbi janë Kosovë. Në kjo është e vërteta. Me para sërbis, me struktura paralele, në gjithan dhe. Edhe, këtu kesh më... Tekstjo struktura do të mu po, apo bjen deshe dhe me cilin leqë lestimohet kjo hierarki institucionale. Kjo edhe tek financimi. Financimi është te për erënseshën. Në gjithë shka financimi është erënseshën. Këtu e një 4 pika që i kësha mujt me i cek për që ati lezimit. Por, mirë po, për ma shumë duhet me dhonë
me dhonë qeveria për ne të udhëzuesi, udhëzimi më i mirë në raport me këtë temë është vendimi i gjykatës kushtetuese.